Ka disa ditë që shpeshti e aksidenteve është rritur në rrugët e Lushnjës duke i përgjakur ato, por kjo gjë ndodh edhe në qytetet e tjera të Shqipërisë. Sipas Instat, vdekjet nga aksidentet rrugore në Shqipëri mbeten ndër më të lartat në Evropë. Në vitin 2022, 164 persona humbën jetën nga aksidentet me makinë, ose 59 persona për 1 milion banor. Kjo shifër është më e lartë se sa mesatarja e Bashkimit Evropian prej 46 viktimash për 1 milion banor, sipas të dhënave të publikuara nga Eurostat. Në total, Shqipëria rënditet e gjashta pas Rumanisë, që mbanë rekordin me 86 vdekje për 1 milion banor, Bullgarisë me 78 vdekje për 1 milion banor, Kroacisë me 71 vdekje dhe Portugalisë me 60 vdekje për 1 milion banor. Megjithatë, një zhvillim pozitiv është se numri i viktimave nga aksidentet rrugore në Shqipëri ka ardhur në rënje të ndjeshme vitet e fundit. Në vitin 2022 u shënuan 164 humbje jete, që është shifra më e ulët e regjistruar ndonjëherë që nga viti 2000 kur raportohen të dhënat. Sipas Instat, rreth 70-80% e aksidenteve shkaktohen nga drejtuesit e mjeteve. Grupmoshat e reja 25 deri 34 vjeç janë në përgjithësi më të pakujdesshmit.